Shikues nderuar, mirëmbrëma edhe mirë se vini në kallëzo për një me. Sonte do të mund të ndiqni dy pjesë të emisionit. Në fillim do ta intervistoj Miroslav Lajçak, përfaqësuesin e Komisionit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, i cili ishte në Kosovë sot, është në Kosovë edhe nesër, edhe do ta pyesim se ku ka mbet procesi i dialogimit, cilat janë marrëveshjet e radhës. Përveç kësaj, sonte do të mund të ndiqni edhe një intervistë që kam zhvilluar me Yll Rugovën, i cili ka qenë drejtor i kulturës në kohë të kryetarit Shpend Ahmeti, edhe është me rëndësi për shkak se në atë kohë e ka bërë kërkesën që Prishtina me qenë një koqire e një festivali të madh kulturor të quajtur Manifesta. Për njëherë, Prishtina e fiton këtë të drejtë, duke ushty me shtete tjera, me qytete tjera të rajonit, cilat kur se kanë fitu të drejtën me u bo një koqeri këtij festivali. Ky festival i Manifestës është me rëndësi edhe po zhvillohet në Prishtinë, tash në Korrek e fillon, deri në nëntor, edhe është me rëndësi për shkak se sjell me dhjetra artistë ndërkombëtar që kanë me ekspozu punimet e tyre në kryeqytetin e Kosovës. Këtë festival nuk e ka fitu as Tirana, as Beogradi, as Ljubljana, por e ka fitu Prishtina. Andaj të shohim se si është rrëfimi i tij, çka ka bo për me e fitu këtë festival, në kohën kur ne sapo folëm dje për një festival që potencialisht gati që e kemi humb, kam pas dëshirë me ndigju rrëfimin e një personi që e ka fitu të drejtën me qenë një koqir i një festivali. Në fillim, ta ndjekim intervistën që e kam zhvillu dje me zotin Lajçakun. Mr. Lajçak, thank you for coming on the program. Thank you for inviting me. Last week, it was reported that the EU countries have agreed that you continue to be the special representative for our region for another 18 months. Can you confirm that? No, it's for 24 months, for 2 years. So it's even longer, it's for 2 years. Now, the cynics would say, may I start harsh immediately, that, well, there's so little to show for the last 18 months. They had to extend and give you more time because there's so little that has happened in the last 18 months. Would you agree with that analysis? Well, I may also say that if it was not for us, for me and my team, it would be even less in these last 18 months. You know, with my appointment, European Union assigned someone 24/7 to look after Kosovo-Serbia's dialogue and also the region in a political sense, not in a sense of enlargement. And that's what we are doing. And we sometimes I joke that it takes so much time and so much energy to make it look like nothing is happening. Yeah. I'm glad you said it yourself. So let's keep it out in the open. 24/7 you worked. What is the result of your 24/7 work? Before we move to talk about the future. Well, of course, when I started, there was no dialogue for 2 years. There were meetings in Paris, planned meeting in Berlin. So there was no European Union, there was no dialogue. So my first task was to put dialogue back on track, put the European Union back in the driver's seat, and to restart the process. And then, of course, first year we had Mr. Hoti's government. Now, since March last year, we have Mr. Kurti's government. So we need to redefine the process. And what we do, I would say 3 layers. The first one is to implement past agreements, which we all inherited, that were signed but not implemented, such as the latest one on energy. The second one to address issues that lives is bringing and make sure that they are managed, they do not escalate, such as the issue of license plates and the crisis we had last September. And that's probably the work you don't see, but it keeps us quite busy. And the third and the most important, of course, is to define the future relations, to say how are we going to achieve the normalization. And this is where we did not do much progress in last year, but I believe we need to focus on this right now, because we have a very unique window of opportunity after last elections, which we had early April in Serbia. There are no scheduled elections, neither in Kosovo nor in Serbia, until the 2024. And that means no politics is standing in our way. 2024, we will have European elections, American elections. It will be a different picture. But right now, we have an environment which we need to use to move this process forward.
Let's start with one of these three levels you talked about. You reached the agreement on energy to be implemented, although this is a decade-long agreement, almost a decade. First time it was signed 2013, it's now 2022. Tell me, what does it imply? Can you explain in practical terms, what does it imply that was signed? First of all, it's not a new agreement. This is a roadmap on how to implement these two agreements on energy. One was signed 2013 and one 2015. And that's one of the problems I'm facing with the past agreements. They are read differently in Pristina and differently in Belgrade. So we had worked for more than 8 months on this paper, roadmap, to declare exactly who is doing what and until when. So that means first step, and it was already done, Elektrosever, which is Serbia's established company, will get a license and will start acting under Kosovo law as part of Kosovo legal system to supply electricity to the 4 municipalities in the north. That means everything is happening now within Kosovo legal framework, which was not the case. They will start collecting the bills, and we have transparency, and all people, and we end up with the situation which was not really transparent and outside of Kosovo legal system. At the same time, of course, we agree that this is not addressing the issues of property, because this will come later. But the fact that everyone has to pay for electricity, and government of Kosovo is not subsidizing part of its population. So can you explain, now when a Serbian customer uses electricity in the north, it pays to Elektroserver. How does that money come back to the distribution system of Kosovo, to KEDS? How is that arranged? Well, Elektrosever is a company which is licensed by ERO, by the Energy Regulator Office of Kosovo, and they are part of the Kosovo's legal system. That means the money goes to the Kosovo budget. Okay. Now that is secure, what will happen to the debt that was owed so far since '99? The Serbian population in the north has not paid for electricity. Do you know, or are you informed, or has it been discussed what will happen with this debt? It has not been discussed as a part of the dialogue, and therefore it's not for me to comment. I'm sure that your government has their ideas, but as I said, it was not put on the agenda of the dialogue yet. And what is expected on this agreement? What is expected from both sides? When will it start? When will it exactly start? It already started last Friday when ERO issued license to Elektrosever. And then we have steps. The next step is 7 days when Elektrosever should provide the first list of customers. Then Elektrosever should sign technical agreements with KEDS, with costs. I don't want to go very much into details, but we have a very exact time frame, basically until July 24th. The bulk of the implementation should be done by July 24th. And we know exactly what needs to be done and when. You just said that Elektrosever is going to operate under Kosovo legal system, but do you know whether it will take the electricity, is obliged to take electricity from KEK, who produces it in Kosovo? Will it buy electricity and make its own agreements of buying electricity from abroad? How will this work? This is not part of the roadmap. Of course, they are a company that is doing business, and it's really for contracts and for the price and for everything that comes with it. The important thing is that now we have a legal clarity. Who will control the substation, the energy substation in Valac? Like physically, who will do it? Has that been discussed? Yes, it has been discussed, of course. And of course, the KEDS and KOST, together with Elektrosever, will make sure that there are all data, all access, and all information available. Now, this question follows what I said in the beginning. This is a decade, almost a decade-long agreement. What does this say for you and your predecessors as mediators? I understand you yourself are not responsible for non-implementation of this agreement only, but I'm asking you, what do you think this says for seriousity of the mediator if it takes almost 10 years for an agreement of something simple, nothing to do with the past, something simple like this to be negotiated? I think you are pointing at the wrong culprit, because it's not the European Union's responsibility. The European Union is the facilitator. And of course, the whole concept of the dialogue is based on the fact that Kosovo and Serbia understand they need to overcome the status quo. They need to live side by side in all normalization
and they want to normalize relations, which goes through a number of concrete agreements. I cannot force you to do something if you refuse to do it. That's one thing. So that means EU is not the one who is forcing parties to do anything against their will. We are here to help. Second, yes, the dialogue that I inherited had already 10 years of history, and there were ups and downs. There were positive moments, and there were moments when it was difficult to detect the progress. So that's why I was appointed, to make sure that we add dynamism to the process, and with the aim to bring it to the end goal, which is the legally binding agreement that would normalize relations between Kosovo and Serbia. So it will not help us to look back and to blame our predecessors. And what I'm also telling both parties, it will not help you if you are pointing out to what the other party has not done. I know exactly what either of the two parties has not done, but let us do one by one, and let us also address the issues that were not addressed Let yet. us do one by one, but in this ratio, if we are very mathematical and not emotional, if it takes 10 years to implement something not emotionally charged as energy, now, let's say, property issues are far more emotionally charged, missing persons far more emotionally charged, education diplomas more charged. If it takes us 10 years to implement energy, by this ratio, you and me will be dead by the time other implementations will be done, right? Yes, but you and me are ambitious people, and we want to achieve something when we do our job, right? So that's why, again, it will not help us to measure our effort by the dynamics of the previous period. There was no dialogue from 2018 for almost 2 years. So, as I said, I have a team of people in Brussels, in Pristina, in Belgrade, and we are working full-time every day on addressing the issues, and we have several documents in the pipeline, and we are working on next steps. Okay, license plates. Let's talk about that. Where do you see this going? What are timelines for a license plate agreement? Well, right now, the working group worked for 6 months, met 8 times, but could not produce one joint recommendation for a political decision. And therefore, right now, we are waiting for Kosovo government to come and inform us how are they planning to take what should be the next steps. Because right now, the goal is in Kosovo's government court, because it's really not much we can do at this point. Why is it in Kosovo government? Kosovo government has applied reciprocity. It puts stickers like Serbia. So why is it on Kosovo's government court and not in Serbia's government court? Because Kosovo can implement the parts of the agreements on freedom of movement, on license plates of 2011 until 2016, and act in accordance with this. You mean not being reciprocal to Serbia? Or being reciprocal to Serbia. I mean, but why isn't the ball on the corner of Serbia? But that's not a negative statement, it's a positive statement. That means we are not forcing Kosovo to do anything. We are asking Kosovo government to tell us what is their proposal to act in a situation when there is no agreement between the two parties. So it's a positive statement. Okay, can I be more controversial and say, if this ain't broken, why does it need to be fixed? In a sense that if it's working today, if both sides have agreed to this compromise, stickers, can this go on for next decade? For us, stickers can go on until the permanent solution is found, but there are several provisions of these past agreements which have not been implemented, and they still need to be addressed. And of course, one of them is the issue of the so-called KM plates, which needs to be addressed. The issue of so-called, can you explain for majority of audience, what does this mean? Well, the plates which are issued in Serbia and are used here in Kosovo, and these plates should have been phased out many years ago. Yes. What about diplomas? Where are we with recognition of diplomas? Not far. And honestly, this has not been yet on the agenda of our dialogue. It is one of the issues of our dialogue that I'm responsible for. It has been, of course, identified and the issue that we need to deal with, but we have not discussed this yet. What is next? Missing persons? Is that next? Missing persons, yes, good cooperation, regional representation, what I consider very important. That means to bring clarity into using the asterisk and footnote, because right now this is preventing
to a great extent, the work of regional organizations. There are different interpretations, and we want to give one interpretation. And how is that? Is there a solution for this? Are there many or some proposed solutions? Where will we see possible agreements on the footnote? We are discussing this right now, so I cannot reveal where we are, but I really believe very strongly that we should have clarity on this. And we have already progressed quite well. This has been on the agenda of the dialogue meetings for a couple of months lately, including last week. And I really hope that we don't need more than one meeting to finally fix this issue. Okay, I went through asking you for each of these agreements because there is a chronology. All of these agreements were signed before the Association of Serbian Municipalities Agreement. I want to know, where is association in your list of chronology to be implemented? Is it one of the next ones, more important ones? Or do you find it one of many agreements? Where is it? Look, for me, it's very simple. Pacta sunt servanda. It's the international principle, or principle of international law. That means what was agreed should be implemented. So this one on the association, of course, is a political agreement which was ratified in your parliament. So, of course, it's not a technical agreement. It's very political, and you know very well that the Serbian party in the dialogue considers this the most important issue. Yes, and not only that, the Serbian party has said, their representative, that after the energy agreement, this will be their key ones. But in chronology, if you want to be technocratic about it, there's other agreements that have not been implemented. So will this continue to be the main agreement that now EU is looking for? It's not the main agreement. There are agreements that need to be implemented. As I said, everything that was agreed in the past should be implemented. And the order of these issues is, of course, agreed by the two parties. But obviously, this issue is very much presented by Serbia. And I think it's in the interest of both parties, Serbia and Kosovo, that we do not run away from this commitment, but we rather start discussing how to address it. But for Kosovo, it has been clear. This is only a part of some final, if it is going to be considered at all, is going to be considered as a part of a final agreement. Where is your aim about this final comprehensive agreement? And do you accept how difficult and political this is for Kosovo and its general state structure? Do you understand that this cannot be done without a final agreement? I'm following, of course, the public discourse in Kosovo very closely. I don't think there is any other person probably other than the Ambassador Sunyok who is following the situation here very closely. So I know what is the public discourse. But I also would say that it's time to change the narrative and to stop being afraid of something which is not your enemy, but rather to start looking at it as the opportunity. Okay, so can we ask you not to be afraid of Kosovo? As a Kosovar, you are afraid of giving Kosovars visa liberalization. So let's see the relationship this way. There's something that our viewers would assume the normal person in the street thinks that's an anti-Kosovo feeling in the EU. Yet you're asking Kosovars not to be afraid of this agreement, but you are afraid of Kosovans. Because we are the last country without visas. I know, and I feel very strongly for you, and believe me, I'm raising this issue of visa in every opportunity. Every time I'm talking to member states, absolutely. Every time. You can ask the member states. Yeah. And I have said this is long overdue, should have been done. Kosovo deserves to have a visa-free regime like the rest of Europe. Am I right to think, or people that say that there's an anti-Kosovo feeling, if not a racist feeling? No, absolutely. There's an anti. That's not true. What Absolutely do you explain? Not. Why Absolutely is it not. Absolutely not. No. And it would be very damaging and very dangerous if you try to put it into that domain. How do you explain it then? Why is Kosovo the last country not yet being given visa? You need to. First of all, I have to say, visa liberalization is not linked to the dialogue, and you don't want this to be linked to dialogue. It's a separate European agenda. It's in the hands of the member states, 27 member states, and you need to. And I want to make it very clear that we do not. I've never conditioned the visa issue with the progress on the dialogue. These are two separate agendas. Now, you need to ask the member states, do you have a problem with the visa liberalization for us? And if yes, tell us what is the problem. Usually the model is the ministers of foreign affairs are the more positive ones. Minister
ministers of interior are the more cautious or careful or negative. So can you explain, I understand it's not your fault, but can you explain to the audience why ministers of interior of France and Holland, how can you expect little Kosovo to talk to these ministers and for us not to feel that there's something just anti-Kosovan about the sentiment? What is it then? What is it? Because we're talking to them. It's really not for me to speak for a Minister of Interior of this or that particular member states, but my suggestion, my strong suggestion, also based on diplomatic and political experience, is go and ask them, do you have any problems? Can you show us the figures? Are we violating the rules? Are you afraid that we will? Let us descend from this political or ideological level to practical issues. So where exactly, please, you ask them, identify where is the problem, and let us fix the problem if you see the problem. That's point one. Point two, in 2 years that I've been responsible for this job, there has never been so much discussions among the member states about the need to grant visa-free regime to Kosovo as it is now. It was one of the dominant issues also last week at the European Council. I know, so much conversation for such a little country. I know, but... And for Albanians who have not majorly abused, Albanians for Albania, Albanians from Macedonia, Albanians from Montenegro have not been known to abuse the system. That's why we cannot understand what's the problem. What I'm saying is that we are speaking about trend, and trend is extremely positive. This issue will be addressed during the upcoming Czech presidency, and the European Union understands that this is a painful issue, and my encouragement to you is really to use this momentum and try to clarify what exactly are the problems. Because going around and complaining will not solve the problem. But we get no answer. When we as journalists ask questions, we do not get any answers from these countries. I'm sure you do. I'm sure you do. I'm sure, because they have the reasons. If they are reluctant, they must not be afraid. But let's say you are our MSR. Why am I saying this? You are MSR for Western Balkans. You speak for me. When you ask them, what is it that they say? Because it's your job to also fight for us. You are Western Balkans MSR. What do they say to you? I'm doing that. Well, what do they say to you? Well, they want guarantees that the regime will not be abused. So this is important. This is important, to give them these guarantees or to ask what exactly they need. So we are seen as major abusers. You are not seen as major abusers, but not every visa-free regime in the past has been seen as a success. So this is, again, you are in a way, paying the price for some other examples which did not work so well. But again... Which ones? Can you explain the data? Because there's a myth that it was abused. This is not for me. This is certainly for ministers of interior. What I'm telling you that the best thing you can do is really to ask ask the member states that you believe might have questions, where exactly you see the problem. It's the decision in the hands of the 27 member states. And in these member states is the Ministries of Interior. So it's really important to have less politics about it and even less ideology, and to go down to practical issues. And I'm sure that we are being practical. Practically, they say that Kosovo has met the conditions. So how much more practical can Kosovars get? That's what the European Commission has said, but the final authority is the Council. That means the 27 member states. Okay. And that's the reality. That's how the European Union functions. As you say, let's not link visas with the dialogue with Serbia, but I want to challenge you on something that has now become clearer for some EU leaders. Mr. Scholz has explicitly, in the last month, told Serbia that without mutual recognition, it cannot go ahead. The final agreement cannot be done. How do you see this development? And where are you, as Mr. Lajçak, the former Slovak foreign minister, standing? How far are you from this position of Mr. Scholz? Look, I'm not sitting here as Miroslav Lajçak. I'm sitting here as the European Union Special Representative. I have a mandate from member states. Once I'm done with this job, I am happy to come back and we can speak in a private capacity. Do you agree with Mr. Scholz? I'm telling you, my mandate says that I should help to facilitate comprehensive, legally binding agreement between Kosovo and Serbia on normalization of their relations. The agreement that will address all the
past issues and also the issues that have not been addressed yet. So that means there are no open issues after this agreement. He said, and you may like it or not like it, but my mandate says what exactly normalization means is for the two parties to agree. Okay, but comprehensive legal agreement, what does that mean? If I ask you to keep it simple, make it simple for the people, what does it mean, comprehensive legal agreement? Does it mean it needs recognition, mutual recognition or not? Look, I'm not allowed to say this by mandate. I'm saying this is for you and for Serbia to agree, and I'm here to help you to get there. Well, we will disagree because this is fundamental. Serbia doesn't want to recognize us. It's fundamental. They will disagree to recognize us for a long time. What is the repercussion? Let's me and you talk about repercussions. Why should Serbia at all recognize Kosovo? What's in it for her? Look, Serbia and Kosovo needs normalization of their relations. They need to discuss this. They need to discuss what normalization means for them and how to get there. Because if you want to join the European Union, and you do, and Serbia does as well, of course you cannot bring unsolved open issues with you into the European Union, because that would not work. So this is why we need to work on this normalization. It's in your interest, it's in Serbia's interest. What if Serbia says it's fine as it is? UK is not in the EU, many countries are not, and it wants more and more, it wants to have, as is clear, relations with Russia? Official position of Serbia is that they want to join the European Union, and they know that for this, their path, as well as Kosovo's path to the membership in the European Union, goes through the dialogue and through normalization of relations. That's as simple as that. Kosovo's relationship to the EU has got a separate strand and a separate relationship from the dialogue. Not all the relationship that EU has with Serbia is connected to the dialogue. Why is there a feeling that Kosovo's accent to the EU, in whatever phase it is connected to the dialogue? Why is there different treatment? Because this is for both, for Serbia and for Kosovo. Every document you have signed with the European Union says normalization of relations is a must, and it's a priority, including the document that was adopted last Thursday at the level of European leaders. It says the priority is the normalized relation through the dialogue. There is a feeling from this end where we're sitting, and even from civil society in Serbia, that Vučić is tolerated, to the point that is tolerated even if he doesn't support the sanctions against Russia. Why is EU tolerating Vučić? Look, again, right now European Union makes it very clear that after Russia's aggression against Ukraine, the focus on the Western Balkans has become more political. European Union is the leader in assisting Ukraine politically, economically, financially, and also militarily. And European Union expects the future members, that means also the partners from the Western Balkans, to join us in this effort. And the member states are watching very carefully how the partners in the Balkans are acting, and of course they will draw their conclusions based on this. I know, but will there be repercussions? Because if Serbia is allowed to take funding from Russia, funding from elsewhere for its army, if it has still a very normal relationship with Russia, what is the repercussion from EU, apart from saying we are looking very closely? Is there anything more serious that's going to come? Look, again, this is discussed. This is at the European Union level of member states regularly, and Serbia knows exactly what is expected from her by the member states. Will there be, let's say, less funding, or you will continue to fund Serbia like you used to in the past? In the end, it's for the European Commission to make a proposal and for the member states to make a decision. That's how it works in the European Union. And if you are seen as not sharing the same values, how does it work in the European Union? Do you continue to be part of the club? What I can say is that the issue of shared values has become more prominent after 24th of February than before, and the whole process of enlargement has become more political than it was before. And I think I have said quite a lot by what you say. For the end, I really want your position on what is going on with 4 times voting in south of Serbia, voting in Bujanovac, only because there's a likelihood that one of
the most dissenting voices, member of parliament, Shaib Kamberi, may or may not become member of the parliament. There's likely that he will become, but voting is being repeated over and over again. How do you see this? Look, again, as I expect people to respect my mandate and my competencies, I also don't want to cross into competencies of somebody else. So I'm waiting for those who are responsible for assessment of this mission, including the OSCE and including the EU delegation in Serbia, to give their assessment first. I know, but as you come to Kosovo, you will be telling Kosovars, like other international community, how to treat minorities. Aren't you a bit biased if you, in front of me, don't want to talk about how Serbia treats its minorities? I don't think I'm biased. I think I'm professional enough to be neutral. I would not be able to do my job. And one of the things that I'm exposed to is that when I'm in Pristina or in Kosovo, I'm asked to be critical towards Serbia. And when I'm in Belgrade, I'm asked to be critical towards Kosovo. And I'm trying to avoid it because this is not my task to criticize publicly one or the other party. I'm speaking very openly with my partners, but behind closed doors. And this is how I see I can take my job forward. But isn't your job also to deal with the deactivating of addresses of Albanians in south of Serbia? What is your position on that? This issue is being dealt with, has been addressed by the European Parliament, and is being looked into by the European Commission. So I'm of course aware of their work, and I'm waiting for them to come up with some conclusions or recommendations. But do you understand how it looks that Kosovars need to implement more rights to Serbian community, while the issues of Albanian community in the south are being looked at? There's no obligation. I disagree. I mean, you just said that you are being looked at. No. I mean, you both have your set of commitments, partly linked to the dialogue and partly not, partly linked to other agendas. When it comes to the dialogue, member states ask me for my assessment. When it comes to other issues like democratic principles, free and fair elections, and other issues, then there are other bodies inside or outside the European Union that are responsible for that. So they ask for my expertise on everything that is linked to the dialogue, and I wait for their expertise on other issues which are not linked to the dialogue, like the one that you mentioned. This is how it works. We should not be doing, the same thing. I know, but for Kosovars it's linked. No, the way you treat Albanians in the south as a country is the way that Kosovars will treat the Serbs in Kosovo. It's linked. It's very linked. Look, it is a fairness. This is, let's say, street justice, if not technocratic EU justice. It is street justice. This issue of Albanians in Serbia has never been part of the dialogue. If Kosovo wants to make it part of the dialogue, of course you can propose it. And if Serbia agrees, it can be part. You decide what is on the agenda, not me. I'm not forcing you into anything. I really believe that you want to normalize your relations, and I'm here to help. But Kosovo government has expressed its obvious ambition to make this an agenda. Has not been officially or formally presented as part of the Never. It has never been presented formally. No. Okay. In next 24 months, do you expect a final agreement to be reached? What do you think it takes, and what do you want to see happen for the next 24 months for there to be a final comprehensive agreement? Look, I'll tell you that, as I said, we have this window of opportunity which is now less than 2 years, because in May 2024 we will have European elections and there will be different priorities. So we have like 18 months or 20 months which we need to use. And what I want to see is more frequent meetings of leaders. The chief negotiators are meeting on a monthly basis, and we already have addressed a number of issues. Now I want to see more regular meetings of leaders, discussion about what normalization means for us and how we get there. And we can do, this is enough time. With the agreement on to making sure that we are working in the same direction, then we can do a lot in these 20 months. And since you are here in Pristina, what is the to-do list for the Kosovo government to do that has not been done so far? What is Kosovo's obligation towards the dialogue? I have two lists, one for Kosovo government, one from Serbia government. But my partners are familiar with my list, and the list is regularly updated, but I don't present this list publicly. I'm presenting it to the member states. We have Chapter 35 for Serbia. We have different mechanisms for Kosovo, where we speak with member states so they also know. But I don't want this to become a football, if I may say. Public discussion, those who need to know, they know.
And that's very important. I know, but don't you understand it without public pressure? It will take 10 years like it did in the energy agreement. You have to trust Can't me. you use the public pressure? Don't you think it's helpful? You have to trust me that I'm trying to find the right balance between the transparency of the process and confidentiality of talks, because these are two different things. We would trust you if you weren't 3-4 predecessors before you said the same thing. Trust me. We're talking to the governments. Trust me. We trusted them. This is where we are. 10 years later. Trust me. Trust you again. Me. To trust you. Yes. And you think you'll be the last one asking us for this trust, the last negotiator, facilitator, or will we see you? It's always tricky. After? It's always tricky to say that. It's always tricky. When I came to Sarajevo as the High Representative for Bosnia and Herzegovina in 2007, I was asked to say, I wish I am the last one, and there are 2 more after that. So this is always tricky. But my mandate says normalization, legally binding agreement, and you have my word that I will do everything to use my mandate to get there. Mr. Lajçak, thank you for being kallëzo për një me. Thank you very much for having me. E ndjekëm çka pat me thonë zotni Lajçak, tash ta ndjekim çka ka me thonë Yll Rugova. Në varzën e bisedave dhe rrëfimeve që po i zhvillojmë me njerëz që kanë rrëfim interesant me tregu, që janë të mençëm, që kanë ideja për diçka, edhe që e kanë shënu historinë për ndonjë inovacion në fushën tonë shoqërore, sociale, kulturore, sonte kemi fol me Yll Rugovën. Dizajner, artist, protestues, ideator, edhe është sonte me neve këtu. Yll, mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Përveç tjera është je edhe aktivist, po mas pari po du me nis prej momentit që na ka inspiru me thirr, e është kur e patëm debatin para disa dite për manifestën dhe si u kriju manifesta, qysh ka ardhur ideja për manifestën, u përmen emri jot si iniciatori, ideatori. Nuk ka që unë se kom ditë, po megjithatë, shumë njerëz po ta dinë për nerë që ideja për me e ftu manifestën me e majt ekspozitën botnore, për cilën garojnë shumë qytetet botës, me e ftu me e majt Prishtinë, kur e ka hup bidin apo ofertën për me e majt qytetet tona, e tyne e ka hup çfarë do qyteti i Ballkanit, shumë qytetet e Evropës. Tirana e ka hup, kurs në Beograd so majt ajo ekspozit, asë në vene për të Ballkanit, ti ke pas vizionin me apliku me Prishtinën kur ke qenë drejtor i kulturës në Prishtinë. Qysh erdhe te çajo ide? Po, në radhë parë, më vjen shumë mirë që domethënë kjo merit mbetet mu, domethënë edhe të tjerët e thojnë, se është shumë shpesh që kom po shumë projekte që nisën prej njerëzve dhe që nështë kur më ndesi përmenin, mu më vjen shumë mirë që në fakt gjithë e kanë një farë qasje që nuk harojnë me përmen këtë detalj. Tash, unë pa dasht me qenë modest, duhet me potencu që kjo me gjitha ato ka qenë një farë pune shumë e madhe e përbashkt e shumë faktorve në Kosovë, e shumë njerëzve, e shumë madje edhe grupimeve të ndryshme që në rrethana të tjera nuk bashkëpunojnë. Nështë këtu është koha veç me përmen si detalj që në fillim kjo ka nisë në komunën e Prishtinës, si propozim ka shku të kryetari Shpenda Meti atërshëm. Në cilën vetë ka nisë? Do me thonë, unë jam emëru drejtori kulturës në janar 2018, diku si ide ka nisë në mars të qati viti, edhe kur ka shku si ide të kryetari, për mu ka qenë mas pari bevazia, por që nuk ka pas rezistencë. Pritja me ka qenë që ka me thonë, jo, kjo është e pamundun. Mas pari, mas i veç hine direkt në temën, si me thonë të nëzetës, po i ik detajt, a ka qenë janar 2018, halo Shpendi Vendosja, o pat ndo kryetari komunës për Vendosja? Ajo ka qenë e faza e ndomjes. Halo nuk ka qenë ndomjes. Po, nuk ka qenë ti drejtori Vendosjes si kulturës, nuk qiti prej komunës. Do më thonë, na kemi vazhdu ju veçone, kanë qenë edhe Arben Vitia dhe Nora Kelmendi, na kemi qenë 3 drejtora që kemi konsideru të vetë vendosjes, do më thonë, deri diku në nëntor të ati viti, nëntor, djetor, mos qofsha gabim. Kështu që në atë kohë kemi qenë ende në bashkëpunim, nuk ka pas ndonjë problem të këtij lloji, por
ka qenë një farë ndamje që veç patnis me qenë dukshme. Kështu që po, është shumë interesant që po, na ishim grupi vetë vendosjes, shpendi tashmë veç kishnis me u profilizu si PSD, edhe në këto rrethona ka pas bashkëpunim. Pra ka pas jo rezistencë, po përkundërzi ka pas një mbështetje për manifestën. Po çka është Ideja jote su sabotu. Nuk është sabotu ideja, po duhet edhe me potencu që kjo është mbështet edhe prej vetë për shembull kryeministrit tani Shumë Albin Kurtit, i cili ka dërguar letër për mbështetje. Është mbështet prej... Qysh si lider opozitor, u nevojit ke letra? Na kemi dashur me tregu një farë vullneti të gjithë shoqënisë së Kosovës për me sjell manifestën këtu, kështu që i kemi marrë prej krejt spektrit politik mbështetjen. Për shembull, Pacolli, Bexhat Pacolli ka mbështet, ka dhënë mbështetje të fuqishme. Atëherë ka qenë ministër i punëve të jashtme? Zëvendës kryeministër, në cilësinë e zëvendës kryeministrit e ka dhënë mbështetjen. E shoqja e tij Maria për shembull ka qenë shumë kyçe në këtë proces, sepse pak njerëz e di. Ajo është koleksioniste e artit, gruaja e Bexhat Pacollit. Çu shka mu? Për shkak se ajo e ka njoft prej San Petersburgut në Rusi, ku o majt po ashtu manifesta, e ka njoft edhe ka ndiku që në çarqet politike të burit saj të ndikoj për me mbështet këtë iniciativë. Njësoj edhe me PDK-n, kur atëherë e kanë pas Ministrinë e Kulturës, edhe ata e kanë mbështet, opozita në Prishtinë e kanë mbështet, domethënë LDK-ja, pra ka qenë një farë procesi që e ka pas një farë mbështetje të spektrit gjon, për mua ka qenë befasi e madhe. Sidomos në çfarë acarimi ka qenë vetëvendosja me krejt pjesën tjetër politike në atë kohë. Absolutisht, edhe për çfarë është interesant, unë kam qenë krejt në fillim të një farë iniciative për me u kyç në institucione, edhe kur e kom pa këtë rast, kom thonë, po, në qëtë mënyrë, na po më ishim i zgjidh këtë problemet që i ka Kosova, se nëse bashkëpunojmë që shto, atëre... Na i cilik Yll kishton që të kam përkrasi eduka si djali me ide që si më shku në hanë. Aden, hajde ta përkrojmë si djali i ri i mirë, po kur s'ka mu arrit, sepse Prishtina me fitu hëbidin mes qyteteve shumë ambicioze për me u bo një koqir i kësaj ekspozite, ku dush me pas infrastrukturën në regull, ku dush me pas një farë regulli që me ardhë me të pa njerëzit, kanë menu, nështa, po dhëmë cinik, një koment cinik që se fiton i kur. Paj, nështa dhe nuk është koment cinik, është i vërtet, sepse edhe unë po besoj që një pjesë e madhe nuk kam besu që mund... Ata kam bo bajat? Nuk ma kam bo bajat, po jemi sigurt që nuk kam besu që kam e realizu. Përfshi edhe vetë kryetarin Shpendameti, i cili në fillim e ka mbështet, i cili ka qenë pak ma informu se tjerë nështë për këtë proces. Po, dona me thonë që tash, sot do që unë e kom besu shumë, asone nuk është që jom koni bindun që na mundëmi me marrë manifesta. Mirë, këtë ka orë ideja? Gjithmonë është vështirë tash me i gjurmu këto zanafillën e ideve. Unë e kom pa manifestën në Palermo dhe kom pa transformimin që është të e sjell atje. A e ki pa, sepse njerëzit që i kishim debat kur folëm për manifestën, asë njoni se kish pa kur manifestën në qytet tjetër. Ti e ki pa? Unë po, normal e kom pa. Do me thonë, në fakt, unë e kom qenë në Palermo para se më majtë manifesta, edhe muj me thonë që nashta që aty ka lind ideja. Cilin vit? Kjo ka qenë 2018. Bashkë vitin 2018 është majtë manifesta atje. Unë kom qenë paraprakisht në Palermo, edhe një shok që e kom Siciliana e ka dhunë ide në fakt. Palermo, kryqëteti i Sicilis, për ata që nuk e din. Po, faleminderit. Pse o vendosën Palermo më majtë e jo në qytete më të mëdha të Italisë? Po, edhe atje, do me thonë, si me Prishtinën, edhe atëherë ka qenë një proces i konkurencës. Qytetet ndryshme kanë apliku, Palermo i ka pas kushtet më të mira, ka ofru që ato që manifesta e ka kërkun që atë moment, edhe Palermo e ka fitu. Po Palermo në anën tjetër është një qytet shumë i bukur, shumë i vjetër, po i cili i ka problemet e veta. Edhe aty kryetari i komunës e ka pa manifestën si mjet për me i zgjidh disa prej këtyre problemeve. Edhe ka qenë mbetej me mafin, faktikisht. Absolutisht, edhe në fakt manifesta ka luajtur rol edhe në qatë betej me mafin. Domethënë me përkrani kryetar komune i cili është kundër mafis, edhe me jap qatë narrativën e re për qytetin i cila mundet me rilind për te problemeve me mafin edhe për te mafis. Më falë, narrativa e vetëvendosjes në atë kohë që ka qenë, që ky veni unë është i kapun, gjithashtu. Prej një lloj mafije të Kosovës, edhe që aty e inspiru të ja?
Ajo është, do me thonë, gjithësisht një narrativ më e madhe, një narrativ nështë pak më e ngushtë, ka të bëj drejt për drejt me qytetin e Prishtinës, e cila i ka problemet e veta, do me thonë që janë njësoj të kopjes, po janë edhe të zhvillimit urban i cili është bo në mënyrë të çrregullt, pa plane ose me plane të këqija, me ndërtime pa leje, edhe për mu ka qenë një frikë e madhe, po më duket që asnjëherë s'kam qenë vetëm në atë perspektivë, që Prishtina është si një farë trupi me eshnat e thyme, cilën na tash jemi të vendos një gips, edhe pa ja vendos njëre eshnat në vend. Edhe frika ka qenë që Prishtina mundet mu zhvillu keq. Do me thonë nashta po zhvillohet, po mu zhvillu keq edhe në mënyrë të pariparueshme. Iniciativat si Manifesta, rolin që kanë pas në Palermo, për mendimin tem kanë mujt me pasë në Prishtinë edhe mundet me pasë në Prishtinë. Mirë, çka është Manifesta? Për njerëz që s'kanë qenë Palermo me po. Roli i saj, çka sheh njëri nëse vjen ky festival në qytet tënde? Në fakt është shumë pyetje me rëndësi me u përgjigj. Manifesta është festival një farë mënyrë, është bienale e artit, si njësoj si që është bienale e Venedikut për shembull, për përdallim për bienales Venedikut, kjo udhton çdo 2 vjet në një qytet tjetër, në një qendër tjetër të Evropës, edhe ka gjithmonë impakt në artin bashkëkohor, kryesisht në artin e këtij vendi, por ata e kanë edhe një komponent tjetër urbanistike, por mundohen që me intervenimet e tyre me pas rol edhe në urbanizëm. Prandaj gjithmonë e kanë një emër të njoftun të urbanizmit, të arkitekturës, që bashkë me kuratorët e artit ndërhyjnë në qytet. Edhe njëri prej objekteve ma sfiduese që kanë vendos me intervenu në Prishtinë është tulltoria, e mbushur me përllog, e lanun masdore, vend që shumica njerëzve që jetojnë në Prishtinë munon me i ikas që nuk e din disa ku është, po s'ka sy të mirë pse njeri kish me u duk anej pari. Çka mundet me bo me një si imagjinata artistit, me një si vene ka të lanun e të braktisur? Tulltoria është për ata, me siguri krejt e din, po për ata që nuk e din, tulltoria është në një zonë pak ma veriore të Prishtinës, në mes të lagjës Kodra Trimave, Tophane, Medrese edhe Arbëri, edhe një farë mënyre mundet mi lidh krejt këto lagje bashkë, por vend se mi lidh, kjo është për momentin të nda gjitha ato lagje. Edhe një ndërhymje e duhun aty, në aspektin urbanistik, por edhe duke kriju një institucion që i tërhek njerëz, atëherë kish me shërby si një farë qendre për krejt këto lagje, edhe kish mi lidh ato. Prandaj është një farë nyje shumë me rëndësi, sepse përveç tjerash është edhe zonë e madhe. Tash nuk e di saktësisht sa e ka sipërfaqen, po është një zonë e cila përveç për shembull një muzeu kish mujt aty me i facilitu edhe shumë shërbime të tjera. Edhe po më duket që një prej arsyeve pse është ftu Manifesta me ndërhyj pikërisht këtu ka qenë edhe kjo. Domethënë se kena dashur një perspektivë të re, të freskët, prej përvojës tonë të mëhershme, me pru këtu në mënyrë që më na ndihmu në këtë drejtim. Edhe në tulltore ideja ka qenë me bo një projekt të vogël urbanistik, një farë master plani për atë zonë. Tash na asnjëherë nuk e kemi në fillim kur është bo kërkesa për me apliku të Manifesta, nuk është bo asnjëherë ndonjë përcaktim pedojmë këtë emër apo atë emër, sepse kemi dashur me besu Manifestës, ata përvojën e tyre e kanë shumë të mirë, edhe kemi thonë juve ju besojmë që keni zgjedhur njerëz më të mirë. Mirë, veç kur e keni shkruajt aplikimin për me fitu rastin, i patëm 2 vajza në debat, cilat ato të përmenem ty, përqë ato për përmeni edhe une, ato vesa sa që Teuta Hoxha këshin qenë pjesë e qëti aplikimi. Leto sot me folë se kena fitu, po qysh e keni shkrujt, a është mënyra të përmene edhe luftën diplomatike, po mënyra që e keni shkrujt, a ka lujtë rol, qysh e keni profilizu Prishtinën, pse me arë Prishtinën? Po besoj që është shumë çështje me rëndësi, po spari kisha dashur vetëm me potencu që Vesa, Teuta, kanë qenë aty edhe të tjerë, emra të tjerë që kanë ndiku shumë. Tash pak po nuk po duam i hiq asoj punës se nëse e haroj në emër ja nisin me mu i dhnu, po domethënë edhe prej ekipit aty, domethënë Dafina, Lindita, domethënë prej vet drejtorisë kulturës, por pastaj edhe njerëz tjerë që janë jashtë drejtorisë kulturës e që kanë ndihmuar shumë,
kanë qenë nashta kyç në këtë proces, sepse kur I kemi sjell për herë të parë Hedvigon edhe Paul, kanë qenë këta dy të parë që kanë ardhur me vizitë Prishtinë, drejtues e manifestës, janë taku me këta njerëz, edhe që ajo mënyra që ata ju kanë qasë manifestës, që kanë pa manifestën si vegël për me përmirësu edhe skenën e artit, por edhe disa elemente tjera të shoqërisë tonë. Megjithatë, fakti që ata kanë pas me kon mu taku, që din me ju spjegu edhe është I ngritur në boll I lexuar vet, a mendon që luan rol sepse jemi të folë ton kohën për njerëz jo adekuat në institucionet tona, që vinë e të hujtë ose s'kan kon me taku në këtë rast. Ka luajt rol fakti që kemi ditë që me folje dhe me prezentu Prishtinën e ke laft. Absolutisht. Ke laft. Paj, është interesant që gjatë qëti procesit, është do na me thonë edhe, nashta nëse fillimisht kom pas dilemat e mia gjatë qëti procesi edhe në vetë ju mbind që Prishtina e meriton. Se kur I sheh që ata njerëz që flasin, edhe që mundohen me shpirt me pru manifestën këtu, aden, onë definitivisht jom prek, po muj me paramenu ata që kanë mujtë me undje. Domethënë kur mu po mduket si na si shoqëni jemi shumë optimista, jemi shoqëni optimiste, por nga njëherë nuk na japën mundësitë që me mujtë me shprejat optimizmin tonë edhe qatë vizionin që e kemi për zhvillim. Ka njëherë menoj që ashtu janë të vendosuna gjanat që ajo energjia shumë pozitive që buron të na si shoqëni ndrythët. E kjo menoj që nuk bëhet me qëllim, po është veç pjesën e një konfigurimit të tanishëm, që nështë me një ndryshim të vogël mundet me... E që kjo ka qenë imagjinata jote që po thëmë se o po që njerëz individ, artista, sportista, nëse japin zër, arrin jashtë edhe njifen. Po me e bin dikon që veni jo t'ja vlen me ardhë këtu, e jo dikush I vlefshëm me uqmu jashtë, është që ka ndryshu me ardhjen e këtij festivali, që vendos me ardhë pes jashtit. Në cilin moment, s'është veç ky vetëm I send, po duhet me dalë të imagjinata jote tjetër që mundohesh prej një veni kaotik me kriju art edhe rëndësi edhe narrativ kulturore. Projekti jo tjetër, cilën e kom hulum tu, ka qenë burgu I Prishtinës. Qysh ka fillu ideja për burgun e Prishtinës? Tash, këtu është interesant me potencu që ideja për burgun ka ekzistuar më herët. Domethënë, unë nuk e kom ditë, po sa kom qenë aty. Ideja për burgun e Prishtinës më bo muze. Më bo muze, po. Edhe unë I kom gjetë dokumentat aty, grupe punuese të cilat kanë qenë aktive. Sa kom qenë aty, prap tash jo drejtori Kulturës Prishtinës. Si zëvendës ministri I Kulturës. Në vitin 2020, mos gabofsha, 2020, po. Kom qenë shumë shkurt në pozitën e zëvendës ministrit, 3 muaj, domethënë sa ka zgjatë qeverisja e kurtin një. Gjatë asaj kohe është dashur shumë shpejt me vepru në mënyrë që me përfundu në institucion. Kur ka lind ideja që kjo ndërtesë domethënë ndërtesa e burgut më kthy në muze, na veç e kemi ditë që mandati është në përfundim e sipër. Domethënë se veç qeveria patra, pa qenë ai vendimi I kuvendit, emocioni I mosbesimit, edhe domethënë o dashur me vepru shumë shpejt. Kur I kom pa në dokumentat aty, e kom pa që grupe punuese ka pas 2 vjet më herët, edhe grupet punuese kanë qenë aktive, po janë taku çaq rrallë, edhe çaq ngadalshëm kanë vepru, so që nuk ka pas kur gjë konkrete. Unë shumë kom frikë që plot procese të mira në vendin tonë që ashtu shuhen në për çdo grupe punuese të kadalshme që nuk marrin vendime edhe nuk kryejnë kurrë. Edhe cilin vendim shpejt e ke marrë? Këtu ka qenë formimin e këtij muzeu. Tash e bukura e kësaj ka qenë që vetë kryeministri ka shku me bo vizitën atje, edhe e ka dhënë si ide, a mundet kjo mu kthy në muze. Ka qenë, domethënë, që është me tonë penal, kështu me përdor terminologji sportive, që me kap që të shancë, ku vetë kryeministri ka vullnet, edhe me funksionalizu mrena kohës që e kishim për para vetës. Pra ndaj që kemi bo është... Drejtën me thonë, nuk o që kryeministra s'kanë pas vullnet edhe me thonë që ta, po dikush që I gra punës, ka aspekti I punës zyrtarit civil që duhet për me krye dhe me bo ato që quhet follow-up anglisht, apo me përcel krejt hapa deri në përfundim, çajo është për cilën na kemi vujtë në Kosovë. Se për fotografia edhe vendime vullnete me gojë, plot e kanë dhënë.
Fakti që i ke gra punës kur ka ra qeveria me themelu këtë muze në letër, është inovative. Qa ke menu, qështë e ke para pa këtë muze? Po më intereson ideja jote për këtë muze. Tash, unë nuk isha dasht me hibash qasaja. Qka mëj me folë është qysh është bo deri atëherë dhe qysh ka një herë bona tash gjanat, me këto grupe punuse cilat janë me njerëz të pamotivuar nështë. Shumë mirë që po e pranon që bona edhe tash gjanat. Ka mundësi që edhe sot vazhdojnë që është. Po, kanë frikë shumë që po, edhe që nështë kanë me vazhdu për një kohë. Domethënë janë njerëz që nështë nuk e kanë shumë motivimin për me shty gjanat përpara, janë ma shumë njerëz shumë shpesh, jo gjithmonë, që ma shumë janë të interesuar për rolin e vet aty, për qysh ata kanë mu duk në qatë proces, sëso për rezultatin final, edhe që kjo shumë shpesh në cungon. Qysh së dhe më realizove ti në kohën që ra qeveria Kurti, ti e qele që të bërg, edhe ja mundësove njerëzve tri, në qatë kohë, kom qele dhe une, kom gjiru aty mrena, në qatë kohë që isha une disa orë, plot tri erdhën me pa dhe ndiqenin, rrëfimin, e ishtë burgosërve atë. Kanë qenë me mija vizitor, ta shumë ke di numrin e sakt, po e di që kanë qenë me mija dhe ka qenë shumë shto pritje e mirë. Tash që ajo kufizimi i kohës, nështë ta kanë diku që disa hapa me i bo edhe ma shpejt se so që duhet. Prandaj na që kemi bo është që e kemi që një vendim pa formu grupe punuse, se grupet punuse që është tash janë nga një rrezik, e kemi bo një vendim, e kemi që të kryeministri, që me njerë është shpall këtë ndërtes muze, edhe si është shpall muze, e kemi përcaktu entitetin që e menaxhon ato, që ka qenë Ministria e Kulturës, edhe me njerë e kemi caktu muzeun, i cili është entitet që ekziston, muzeu kombëtar, me furnizu përkohësisht paktën me njerëz që në mënyrë që na në një forma provizore ta kemi funksionale si hapësinë. Mirë, njerëz që se kanë vizitu, pse është rrëfimi i këtij burgu me rëndësi? Kush ka qenë aty? Çka kanë përjetuar aty? Jo, kjo burg është shumë me rëndësi. Na atëherë patëm nis me një herë në arkiv një hulum tem për me ditë edhe historinë. Është një për ndërtesave të vjetra të Prishtinës, që është bo mas luftës dytë botnore, por që me një herë bartat historinë, sepse na e dim që ka ndodhur mas luftës dytë botnore edhe për shqiptarët, aty ka pas të burgosur politik. Shumë shpesh ata të burgosur politik kanë qenë njerëz që ndoshta kanë qenë destinuar për diku tjetër, por kanë qëndruar si më thonë 6 muaj aty, derisa është bë gjykimi ose diçka ngjashme. Disa prej tyre kanë qëndruar edhe më gjatë. Janë torturu shumë shpesh, kanë qëndru në kushte shumë të këqija, në qeli shumë të vogla, ku shpesh i kanë fut nga 20 veta, 30 veta, ata që që kanë mujtë me pa këtë hapësinë, mundën me kuptu so absurde është që në qatë qeli me qenë 30 veta bashk, plus në atë kohë nuk ka pas as WC, tash ka WC të paktën, por në fillim nuk ka pas as WC, edhe është dashur me shfrytzu për shembull një. Në fakt kanë thonë që unë miku mas luftës i ka bërë këto WC, se ky burg ka funksionuar edhe mas luftës. Po, burgu ka funksionuar nëse s'gaboj deri në vitin 2017, kur është mbyll për shkak se nuk i ka përmbush standardet ndërkombëtare të burgjeve. Domethënë, edhe pse janë bërë ndërhyrjet prej mikut, tash mundemi krejt me imagjinu çu ka qenë hapësina aty para se të bëhen këto intervenime. Pra, është tamam një shembull i përkrym që tregon njonin element të historisë tonë, të opresionit që është në botë ndaj popullit Kosovës, veçanërisht për burgosurit politik, që është një segment shumë i ndihshëm i historisë tonë. Mirë, me profesion je dizajner? Po, me profesion jam dizajner grafik, edhe tipograf, interesum shumë në shkronja. Si dizajner grafik edhe tipograf, e kupton sa me rëndësi është me vizualizu një përvojë, edhe desa s'ta vizualizon, edhe s'komunikon me gjenerata të reja, gati që është e fshime, për që ato po du me dalë të dokumentimi tjetër, obsesioni jëtë si dizajnere, tipograf, obsesioni me e dokumentu të kalumën, shkon edhe dhe të projekte tjera, projektin tjetër që po du, me qëti me folë është shtëpia e hertizve, shtëpi shkolla, çka je të bo në drejtimin e shënimit të dokumentimit të përvojës me shtëpi të shkolla? Nashta veç me u lidh në çato që e përmendëm në fillim, është shumë e rëndësi që historinë tonë me rujt. Tash kanë kalu nashta më shumë se 20 vjet prej vitit 1999, kur na më në fund i kemi institucionet e Kosovës në dorë tona, edhe çka për mua është shumë absurde,
është që na kretë luftën me Serbin, me aparatin shtetënor, kemi pas për me rujt kulturën tonë. Do me thonë me rujt kulturën, traditën, identitetin tonë. Gjuhën. Gjuha është një faktor shumë i rëndësishëm i kulturës tonë. Por është edhe, do me thonë, trashëgimia në përgjithësi, qoftë ajo e arkitekturës, qoftë arti, qoftë kretë që kjo e përban kulturën, cilën na jemi mundu me rujt krahas një aparati shtetënor si Serbia. E tash që na i kemi mjetet institucionale ndur tona, qatë njëtën kulturë jemi të përbuz. Do me thonë, jemi të lonë anash. Ja ka nisë më kriju bile kjo përshtypja që kultura është luks, edhe që në kulturë nuk kemi nevoj me investu. Do me thonë, nëse investon në kulturë, ti jetu i humbë paret këtë, sepse ato duhet me shku diku tjetër ma mera. Sepse kanë shku në asfalt, dhe vazhdojnë me shku. Për shembull, asfalt, me shkojnë me miljarda në asfalt, e nuk i qojmë 2-3 milion euro për me bo një muze, i cili neve na kujton të kalumën tonë, përfshi të kalumën matë afërt që ka të bëjmë me qëtë kohën kur na i kemi bu rezistencë Sërbis. Apo me vitet e 90-ta, që ka qenë një rezistencë dhe një periudhë shumë e rëndësishme e historisë tonë, e cila metët vetëm në kujtimet tona, pa e qitë asnjëherë në diçka materiale, ose shumë pak duke e vendosur në diçka materiale. Prandaj, muzet janë një prej mënyrave që na mujmë këtë kujtesën tonë me rujt, edhe me ja tregu dhe tjerëve. Një PM, i cili ka 22 vjet, që jeton në Prishtinë, a i kalin vitin 2000, nuk e ka iden çka ka qenë lufta në Kosovë, as nuk e ka iden çush kanë qenë 90-tat, as nuk e din çka janë shtëpit shkolla, as nuk e din çka është sistemi paralel. Bile edhe na vetë, unë kom jetu qatë periudhë, dhe unë vetë kom nisë me pas dilema, nuk e di sakt çka ka ndodhur në atë kohë. Veç për me e shëru që a dilem, e ki shti trunin tënë me u involvu me një projekt shtëpit shkolla. Qka jetu bu me apre? Shtëpit shkolla është një prej projekteve cilat kanë synim për me jap një kontribut në që drejtim, me rujt paktën një loj të memorjes tonë sa i përket sistemit paralel arsimor, që ka qenë aparat shumë i madh i sistemit paralel të Kosovës. Janë në Prishtinë, sa e kom pa prej një studimit cilin tash jemi të përfshim, 402 ndërtesa, vetëm në qytetin e Prishtinës, cilat kanë shërby në një moment ose tjetrin si shtëpi shkolla. Është projekt shumë i mirë që tash që po bëhet prej Space Syntax, është një organizatë e re, e themelume prej Gresa Nezirit dhe Donik Qapriqi, janë 2 vajza të reja shumë të mira, cilat me shumë vullnet po punojmë në këtë drejtim. Edhe prandaj ka qenë shumë mundësi e mirë që mi ndihmu me përvojën tonë atë më hershme. Prap jetu folje parës për 22 vjeçar që të vajza janë të interesume për kundër faktit që s'kanë qenë të vetëdijshme që ka qenë përvoja e shkumjes në shkolla. Absolutisht, edhe mendoj që tash... Fantazi. Në rast i rallë, për sa të pëtu me shumë. Janë shumë treja në moshë edhe absolutisht nuk e din që ka qenë, nuk e kam përjetu vetë. Çka është ideja mas të projekti, a do me bo muze, a diçka tjetër? Njëherë ka qenë me rëndësi me u dokumentu. Do me thonë, na nuk i dim cilat janë ato shtëpia, me këtë projekt, do me thonë këto 2 vajza me ekipin e tëne, i kam vendos në hartë, Google Maps, apo cila do map që është, i kam vendosë se cilën pik në Prishtinë ku ka pas shtëpi shkollë, me informata kur ka funksionuar si shkollë, cila shkollë ka qenë aty, edhe ndo një informat tjetër që ka në mujtë me gjetë. Kjo është një hap i parë, shumë i mirë. Tash, shtëpia e Erticëve është një prej të rallave që është rujt, sepse banorët, pronarët e saj kanë qenë qaq bujarë, so që përveç që e kanë dhonë atë shtëpi për shërbim si shkollë, edhe mas vitit 1999 e kanë rujt ato qysh kanë betë. Cila shkollë ka shku atë? Sami Frashri, ka qenë Sami Frashri. Gjimnazi? Po. Ka pas më duket edhe shkolla tjera ma herët që kanë qenë, por njët kryesisht për Sami Frashri. Edhe shkolla e mesme ekonomike ka shku atë? Edhe shkolla mesme ekonomike për më duket fillimisht ka qenë, mandi ka kalu, do më thonë Sami Frashri. Prandaj, natyrisht kjo dokumentohet pak ma shumë, sepse nxënësit e Sami Frashrit din me qenë ma vokal, nashta. Edhe ka disa iniciativa që në këtë drejtim. Mirë, sot që ajo shtëpi, a është qelë për vizitor? Do më thonë,
është me rëndësi nështë me falenderu edhe familjen Aliu, e cila atë shtëpi pra e ka rujt me fondet veta, ka kriju një mburoj, një mbuloj, e cila nuk lejon nga kushtet klimatike të paktën që të dëmtohet, edhe përveç tjerash. Me paret veta e shtetit. Me paret veta e kam bu, edhe përveç asaj, kom qenë drejtor, gjatë asaj kohës shkurt. Drejtori kulturës. Drejtori kulturës, ata kanë qenë aq bujarë, e kanë dhonë atë shtëpi komunës Prishtinës. Ja kanë dhonë si pronë. Mere, po ta fali, o bo një vendim në kuvendin komunal, me kusht që kthehet në muze dhe kur gjo tjetër pos muzeut. Faleminderit, familjes Aliu. Absolutisht. Absolutisht. Kështu që ajo ndërtesë gjatësysh du të më kthy në muze, unë po shpresoj që ai projekt ecë përpara, na e patëm nisvesh në atë kohë, po nuk është materializu ende, po këto iniciativat tjera tash që po bëhen, me siguri shumë mirë ndërlidhen mes veti me një moment kur ajo veç mundet me u kthy në muze. Mirë, prej kësaj, aktivizmit tonë me dokumentu të kalumën, puna jote praktike si politikanë, dhe pse politikanë në ke kry punë shumë praktike me inicimin e qëtyre projekteve deri tanishme, tash po du me folë për strikt angazhimin tonë artistik edhe obsesionin me tipografi. Çka është tipografia? Kjo është pyetje, në fakt e vështirë, sepse ka ky term gjatë historisë ka marrë shumë kuptime të ndryshme, tash unë s'po du me hi në ashtan qëto komplikime, po sot kuptimi i tipografisë është vokacioni apo puna e një personi me u marrë me krijimin e germave. Përshtypja jonë është gjithmonë që germat, që me cilat na e lexojmë një tekst, janë gati të prodhume prej natyrës. Po në fakt janë disa njerëz që i marrojnë ato, i vizatojnë, edhe për që ato janë disa veçori caktume që i bojnë ato ma të lexueshme, ma pak të lexueshme, i bojnë ma të përshtatshme, ma pak të përshtatshme, edhe që njerëzit nuk i dinë. Pjesë e të qenit tipograf, ironikisht, është që nëse ti e bën një tekst ma të lexueshëm, i bën që ti si tipograf je i padukshëm, sepse askush nuk po i vren shkronjat, po e lexon tekstin. Prandaj është pak e vështirë kjo çështja e tipografit, se shumë rrallë njihen meritat e një tipografi, se zakonisht nëse je shumë i mirë. Nëse jemi shumë rrallë, ti njohim karakteristikat e një tipografi, ku kanë mujt njerëz në Kosovë me i pa shkronjat e tuja? Okej, tash përjapi disa shembuj, këtu tash duhet me përmend edhe bashkëpunëtorët e klientat që i kemi pas si përmarrje, sepse unë vi prej kompanisë Trembelat, është një firmë që e kemi themelu bashkë me Visar Arifajn edhe Edon Muagjerin vitin 2005. Trembelat a Dembelat? Trembelat, se kemi qenë 3. 3 kemi qenë. Edhe nuk kemi qenë Dembela, prandaj kemi qenë Trembela. Edhe, do më thonë, në qëtë veprimtarin tonë, po i përmeni vetëm disa ku nashta kanë mujtë më vrejt, është për shembull frutomania, nëse dikush e pen langun frutomania, germat aty janë ekstropja që i kompunuane, apo nëse dikush shkon të trosha, germat aty po ashtu janë... Nështë shumica njerëzve që këqyrin lajme dhe debate, drejtë me thonë mas shumë ti, po nuk e din, mas shumë ti kam po shkrunjat të për pankarta të vetëvendosjes, edhe protesta. Që aty mas shumë ti kena po se ti ke qenë dizajneri i vetëvendosjes, apo? Po, tash i vetëvendosjes nuk e di. Na kemi pas, për vetëvendosjen i kom bo disa dizajnen, jo të gjitha. Vetëvendosja nuk është që gjithmonë kanë insistuar në me bo dizajnen. Por një prej atyne prapavijave të kuqe, ku shkruan, tash nuk po më kujtohet sakt, është po më duket drejtësi, janë 3 fjalë, cilat e karakterizojnë vetëvendosjen, janë shkruar me prapavi të asoj foltorës, cilat janë të bëme me njonin prej fonteve që i kom dizajnuane, është fonti Rilindja e ka emnin, edhe cilat me siguri kam po krejt, se që ajo është shfaq. Vetëvendosjes është e vetëmja partije jote. Ti mas shumë ti njifësh për themelimin e partisë fort. Të partia fort, germat për shembull, po ashtu janë dizajnuar prej meje, aty edhe Visar Arifaj kanë ndihmuar, pra s'ka qenë krejt tonë. Çka ka qenë ideja e partisë fort? Pse keni themelu partinë e fort? Partia fort ka qenë një iniciativë shumë e çuditshme. Edhe më me thonë është një moment për cilin unë e mburna. Më ka pëlqyer shumë edhe si përvojë, po edhe si
diçka të cilën muj me thonë që kom qenë pjesë e saj. Ka lind në Trembela, në një farë mënyre, edhe shumë shpesh mundohemi me gjetë qysh ka lind e te ka lind, po me thonë ma troq ka qenë projekt i Dembelis. Do më thonë, nëse nas jemi Dembela si Trembela, që kjo ka qenë Dembeli, se kur i kishim ato punë të mdoja, e ikshim punëve të mdoja të u marrë me aktivitetet tjera. Kështu që në fillim ka nisë shumë si hajgare. Përgjigja është satir ndaj ambientit politik të kryum, po me një anë me themelu zyrtarisht me regjistru atë budallaki qujën, kreativitet, budallaki që shdur quje, me regjistru edhe me u bo pjesë e debateve politike. Po që ato deshta me thonë, kjo ka qenë mirë the budallaki. Do më thonë, na e kemi nisë me shumë hajgare për mu klash Ama budallaki vete. e meqme? Ajo, mandej e kemi pa që ka pas nevoj për diçka të tillë dhe që njerëzit kanë që me thonë, reflektu. Nuk ka qenë veç na që jemi ndi që ashtu, po në fakt ka rezonu edhe të tjertë. Edhe po mendoj që është një për arsye pse ka pas sukses. Do më thonë, na në fillim i kemi bua ato humorin ton me idenë që vetëm e komuniku me një mas të ngushtë njerëzve, po shumë shpejt ka nisë me u përhap, edhe ma ndej, prapë në formë të humorit e kemi regjistru. Se cilin detalj që e kemi bo, gjithmonë e kemi bo në formë të humorit, pa pas as njëherë ndo një tendencë madhe, edhe pse... Po humorit veç një ven asambleje ki fitu, për një men një ven, jo hajgari një ven. Po du me thonë që me gjitha ato gjithmonë ka qenë një farë ideje që na jemi kritik. Kritika ka qenë serioze. Na për një ma kemi qenë kritik ndaj pushtetit, edhe kemi qenë kritik ndaj qasjes, që asoj qasjes që e ka pas pushteti gati në mënyrë transparente, na pi ju rajmë, po ju votona një neve. Se e dini që qështohë politika, na ju rajmë, ju na votoni edhe kreditimit knaqër. Na jemi mundu që ato pak me konstruktu me një mënyrë tjetër. Me do fotografit gudzimshme, që i ke bo? Ka njerë edhe me fotografit gudzimshme, cilat kam pas efektin e tëne. Do është ka njerë me te i kalu dizo limite që nashta me një parti konvencionale nuk te i kalohen. Po është të vërtet që në fund kemi mri me pas një ullëse në Asamblejen e Prishtinës, edhe pse une hala besoj që kena mujtë edhe ma shumë se një. Na në ato sondazhet pak para zgjedhjeve kemi qenë diku 4 ullëse me i fitu, po kanë qenë do rrethona që shtu në momentet e fundit, që nashta i kanë dekuraju pak njerës që me votu një parti e cila nuk ka qenë serioze. Po du me folë për qëtë loj, ku e ki bo lojen edhe me tipografi, shkronjat, i ke ndodhë qatë formë që me i kalzu krejtëve që na po dalim i marë votat që ashtu qysh o menu për politikanë që blehen, jënë të blefshëm asamblejistat, jo veç asamblejistat, jo e keni vinu në tëna nivellit, po qysh u ka ronë men? Të me thonë, mas pare, edhe që tonë është mirë me potencu. Atëherë alo, rrjetet sociale nuk kanë qenë mjetë apo vegël për me bo fushat politike. Fushata e partisë fort ka qenë e para në rrjetet sociale, shto në mënyrë tipike të saj. Njëra piforeve tjera e ki pas, so problem 40% që jo në punë, problem 60% që jo pa punë, problem është që po punojnë 40%. E bëjshit pjesë të fjalimit juj. Pse po punojnë 40%? Ta shqyre, kjo nuk ka qenë dhe krejt hajgare. Na të kohë kemi pas qatë idenë që puna në mënyrën që është bërë tash, është nashta një farë mjeti cili është të cungu njështë me u zhvillu, edhe kemi dashtë që me hek punën si mjetë të domosdoshëm të mbjetesës. Pra, ka qenë pak filozofike, nuk ka qenë krejt humor. Sepse puna po ishte njerëz mushit? Qashtu. Edhe me bojë qka? Qashtu. Të me thonë, njerëz nuk pe kanë atë lirin për me umar me gjanat që nashta dojnë umar, edhe sidomos të na është një varë tendence që me ngajt mas pareve shumë. Gati është një përshtypje që nëse nuk ngajnë mas pareve të jenë një farë budale. Edhe, do me thonë, ka pas edhe një kritikë në qatë dritim. Nuk është veç parja që ajo që du të me nëzit ty me bo diqka. Mund është për shembull me synu diçka mirë me bo për shtetin tënë, mund është për kulturën, mund është për sportin, mund është për shembull e kena rastin e Majlinda Kelmendit, e cila ju ka ofru miliona, edhe ajo ka refuzu se ka dosh me përfaqësu venin e vetë. Neve na vynë qasi shembuj, na vynë sa ma shumë qasi shembuj, që me ik për këtëne shembujve tjerë ku parja qenë ka motivu si kryesor. Për fund, përveç tipografit, artistit, dizajnerit, je aktivist.
kur I pyeta njerëz qysh njohin, përveç asaj qysh njefsha ty, për me hulumtu qysh njohin ty si njeri që nuk e qenë publik të në kohën, nifësh ma shumë për një gjenerat të njerëzit palës luftës si organizatori protestave kundër kekut, protestave për energji. Po, kjo ka qenë një prej... 2013? 2013, mos gabofsha, ka qenë janar 2013 deri në maj 2013. Pse ke vendosur më angazhu rreth kësaj çështje? Ajo ka qenë kështu shumë, çush më thon, kur të pelcet. Se kom pas një banesë të vogël ku kom banu, edhe veke fatura e rrymës diku 300 euro. Edhe nuk kom qenë I vetmi. Edhe Facebooku ka qenë një vegël e cila na ka bashku krejtve në qatë indinjimin ton, edhe ka përfundu që indinjimi me dal me I sjell njerëz të para kekut. A kishe pranu herë me protestu me një kohë në kohë vetë vendosis mundet më bo faktura 300 euro se po rritet çmimi I rrymës? Absolutisht po, dhe unë tash sinqerisht besoj edhe shpresoj që protesta të tilla, të cilat vijnë për një ma prej njerëzve, që nuk e kanë ndonjë motiv të momentit aty partijak. Njëni prej iniciativave të rrolla qytetare që mohën men, iniciativë totalisht e papërdorur për politikës. Qytetare, sa njerëz I patë mbledhë I patë qitë në rrugë? Ka pas momente që nashta diku 3.000-4.000 veta e në mbledh. Do me thonë ka pas, nashta edhe ma shumë, po nuk... Qa ka qenë efekti I qasaj proteste, a mosh me thonë? Tash jem shumë më vjen I nati kur flas për këtë punë, se e di që Ministri atëhershëm I Ekonomisë pa don dorëheqje, e pa të shpall dorëheqjen. Edhe na mandi I ndërmorëm do hapa gabim, se që kjo është nashta edhe kur e ki mungesën e përvojës, nuk e shtym edhe një hap matutje, edhe ai mandi veç u tërhek prej dorëheqjes. Nëse na kishim vazhdu pak ma shumë, ai e kish... Faleminderit rrallë ka mysafir që e potencoj naj dështim në qëtkari ku po thirim ty. Do me thonë, me gjithate, ke mësu për qasaj përvoje? Absolutisht. Ajo ka qenë nashta një prej atyne hapave që na ka mësu krejtve jo veç mu, se kemi qenë grup ma I madhe, nuk kom qenë veçone, po që ajo shumë më metët zhik që thojmë na, edhe kisha pas qef që nëse isha konë edhe njerësh aty me ndryshu që atë moment, po në anën tjetër e di që, për shembull, faturat që janë bo mas një kohë, në cilat u hekën këto tarifat, edhe cilat e lirun shumë çmimin, kanë ardhur mas protestave. Për çdo është pak ironi për mua që tash I kanë rikthy tarifat. Unë kisha me thonë që këgja e inspiruese prej asaj kohe tutje është kriju një lloj rezilience edhe inspirimi I njerëzve mos me pranu rritje të fakturave. Sepse e din që qytetarët reagojnë pa marrë parasysh cila parti o pushtet. Këgja I tutën edhe pushtetarët edhe institucionet tjera rritjes së çmimit të rrymës. Kështu që është sukses. Edhe duhet më jutut, veç që gjithçysh na vyn që çto iniciativa mos munale, edhe mos mu bazu këto në individ. Edhe atëherë e kemi pas qëtë qasje, nuk jemi mundu, për shembull, kur I bëjshim konferencat për shtyp, mos me qenë një fytyrë e cila del, që mos mu lidh kjo me individ, po me pas secili nga një herë me fol para medjave, në mënyrë që kjo me qenë taman një farë organizimi qytetar. Kishë qenë mirë me vazhdu që ajo. Për fund, madje edhe në zyret tone, ke vendos korridorin me shëndru në galeri të artit, edhe ja kin gjit emnin galerisë. Qysh ja kin gjit emnin? Motrat, ka qenë motrat shumës, për shkak se në shoqërinë tonë, e cila është, me gjithë ato vazhdon me qenë patriarkale, ideja ka qenë me kryu një hapësinë, e cila me njëherë qysh nemën, e tregon qatë rezistencën tonë ndaj këti faktori, pra patriarkalitetit, po jo vetëm, po më konë veç një shënjus I qasaj qasjes që na dëshim me pas edhe që e kemi kryu si hapësir ekspozuse, nuk e kemi qujtë asë njëre bashkë galeri, po hapësir ekspozuse. Ka qenë hapësina tona të zyrës, kam pas ambient mjaftushëm që me kryu ekspozita aty, edhe me jep mundësi artistave të ri, që me shfaq talentin e tëne. Na kur folëm më herët për manifestën, tham që ka shumë artistat njoftën të Kosovës që po kanë sukses ndërkombëtar, po ka dhe shtepër shumë që janë këto, që janë të bëu punë të mrekullueshme e që nuk kanë ku me shfaq punën e tyre. E nuk ka as njerëz ku munden me pa qatë punë. Prandaj ka qenë shumë e nevojshme një hapësinë e tillë,
edhe vazhdojnë me qenë nevojshme, kemi nevojë për shumë të tilla në fakt, po në mungesë të mjeteve tjera për me bo diçka të tillë, do është mi shfrytzu zyrët tona. Yll Rugova, faleminderit për intervistë. Ko me vazhdu me përcjell punën tone. Të lutem angazhoje trunin ton inovativ e imaginativ me vazhdu projektet në Kosovë, në Prishtinë edhe kudo në botë. Ishte ky Yll Rugova, dizajner, artist, aktivist, protestues edhe tipograf. Vazhdoni me na shkruaj dhe me na kthyer në kallzo.com deri në emisionin e radhës mirëbeqje.